Le marrë mos e përmenë ma nishe se marrë me përmenë që fletë dikush gjithë huja. Po fletë në 3 vetës, po 3 vetë, po ti jetë ka folë vazhdimisht, ma shumë se 3 veta. Ja, nuk është të vërtet, nuk është të vërtet. Ma shumë se kejtë në po folë. S'polen as me artikulu me dimin asasi. Me ditë me folë, ti sa që të huja e fletë? Një. Sërbishtën e fletë mirë. Edhe kuratishtën, edhe përshakishtën, edhe anglisht besoj miri. Edhe si me ditë Wordin, me përdor, Excelin, e ke mësuar, vegen punë. Bani mos i përmani ma këto se marrë është, kush folë anglisht mirë. Hajde folëm për opozita. Unë menoj që... Në të bën pyetje njeri edhe, se të mund përshton pyetje në zetë. Menoj që është një Mos e ka skuptate, se ka kanë ardhur. Hajde për opozitën. Jo. Edhe ma shumë përdum pastaj për me ditë se kush i konvenon opozitës për me qenë president. Apo si konvenon kërkuar. Jo, që ke biseda të çështja opozitës. Për një me opozita është mënyrën që shposillet e ka përfshi një depresion i madh. Edhe nuk është ka reagon bashkë për kur gjohë heq. Në e thërë të që ishin herë, po, edhe ka të përgjishë në pytjen, se po më interesant që po menan. Po më interesant thjesht, po më interesant që po menan. Neq. Po më interesant që po menan, bashkë në që pytje që po një leo. Po që ta është me përgjishë në edhe tu? Jo, s'po kem dorim për me ngu drejnë e kalëtënarë. Jo, se për mu është ma rëndësishme që vendi ka met pa opozit neq. Nuk ka rëndësi kush ka mu bo president. Për mu jes ka rëndësi. A ka pas rëndësi që ju bo vërës Osmani diqka? Qa ke Abdullah Hoxha me Trumpin, edhe me shku Abdullah. Qa ka ndryshu diqka? Një që ke. Po që to e bësha për to dhe që vjes Osmani që të ke fusdoni për mu, ma katastrofale për këtë vend është me met pa opozit. Se kur jetë pa opozit, atëherë për një me këtë vend e ka një deputet se ko. Edhe që shoka doket me qëtë opozit për një mena i kena fund shumë keq. Këta që e përmeni Palimi e Valoni, Sanxorja ka ndodhë prej 28 dhjetorit, vend që këta me morë një energji, s'ko lidhe mërë që ke dollë keq, ka pi pushtojti me studio televizive, mërë edhe radio lokale, mërë televizione lokale, dilë gjithku në për rrjete sociale, edhe kontestojat rezultat që e ka fitu me 300-400 milion euro që i ka shpenzu porët shtetit tonë. Këtyne nuk ju njëtë zoni kërka, jenë zhduk komplet. Edhe tash, për me konë katastrofa me e madhe për ta, nëzine edhe të vjetë vota në me veti. Kjo është për një me e pak konceptushme. Edhe tash, edhe nuk reagojnë, edhe komenojnë, edhe partit opozitore, edhe personat, që të shërë ma sunti, që përshmimit këtë partis fojë, që shujnë këtë fojë këtë partis. Dë gjumë e lene, kuptu ma. Po se kryva bre valjen veç pak, se neqin pëngën, s'pin të rhynë. Po neqin është edhe nuk reagojnë do tëtë për vjedhen e votave, edhe po menojnë që këtë proces kanë me te i kalu diqysh në eshtje. Po reagojnë Petri Homze. Prej ashtoj. Prej partisë, ata që në sekundatorë, duhet të dërzojnë mandatin. Jo duhet, do ti. S'mun është mi amor. Mandatin së një merë. Mandatin së një merë, po prej partisë dush me i largu. Shmur për Adriana Hoxhicin. Aja ka qenë për votat minoritетeve, që edhe këto zirë është problem. O problem dhe banimet shqiptare dhe edhe në votën për një sërë që pasaj në zirë. Mandatin të kursi një merë, mirë po prej partisë ti mund është me përjashtu. Prej grupit parlamentare, edhe prej partisë më rejekë, dilëm, mas pari, qëfar ftyre kanë me post, me i mojtë që ta njerë që kanë vjedhë vota, mërëna grupit parlamentar, edhe me uqu, me kritiku, Rozeta Hajdarin, me i thonë ti ke vjedhë rezervat shtetërore, kur ti mërëna grupit e kini njeri, që s'po funksion ke vjedhë vota, e ke vjedhë vullnetin e qytetarit. Qëfar kredenciale kime posti me kritiku t'i kanë për hajni, për korupcion, për nepotizm. Kështë që merë këtë vendim, është i dhem shumë, mundet me t'kushtu me të deputet ma pak, po merë një vendim popullore, drejt që e martëm. Nuk kuqojnë për kur gjo me folë, bre? Për kur gjo e, për meni parimi, për meni më kejtë na. Kjo afera me dronë, për një me është skandaloze.
Ku është një fjojtë? Para një avë dite, këtë Kosovë në tërë, kej përmeni t'i brani, rrim s'ka, uj s'ka, internet s'ka, në zane së një ebër një status Facebook se shkrujnë. Ka në zane, more për çka e një, a e një opozit, a e një nështru komplet, a qa puna ju. A e këni lonë këtë puna. E këni lonë këtë puna. Nëse kësha mujtë, nëse në lenegje, kuptuhë. Ju t'i pja mërë fjallë nejgjë. Unë menaj që këta, që të momente janë ka veprujnë si ish politikanë. Këta realisht vëqë kanë hupe 28 djetur. Ka halo janë politikanë aktiv. Edhe një opozit që synën me rritë vetën, ishtë dosht me bloku postin e presidentit dhe me shkun zgjedhje të reja. Nëse ka besim, ka guxim, edhe ju prin njerëzve dhe shkën tutje edhe thët ju. As vjosën, as këto tjetërin, shkojmë zgjedhje të reja. Shkojmë zgjedhje pa diasporë. Sepse janë zgjedhje komplet të korruptune. Me vitra, me diasporë, me mashtrime. Por këta nuk po shihen që e kanë këtë guxim. Çka janë gabime këtu? Normalisht që kjo që ka ndodhur me Najt Hasonin edhe Fetah Paçarizin, kjo është prej me tragjike, ku dy kandidatë për DK-s dalin edhe vjedhin vota. Amo nuk mund këtë komplet partia me mojtë zi për Fetahun edhe Najtin ato. E këta që s'kanë vjedh, që kanë? Shlirohu për i tyne. Për shumë ka ato njerës... Nuk i dime se kanë vjetër, do t'a konstaton gjykata. I kanë votat plus. Se nuk delajnë me reagime për dronin, me reagime për vjedhjet në Podojevë, me reagime për mungesën e rrymës, që ka ajë që s'ka vjedh vota. Unë këta që s'kanë vjedh vota, si kuptoj pëse nuk reaguaj. Edhe jo veç ata, ta në vjetër Lumir Abdi Gjiku. Plus ka qenë dëmtum partitë kandidatët tjerë. Lumir Abdi Gjiku pos menën e ka të kuvendi LDK-s. Ta shë një muj. As reagim për rrymën, as për vjedhjet, as për problemet e kësoj qeverije, thjesht të morë me LDK. Ti e zotni, edhe nëse nuk dhe zgjedh LDK-ja sere shkretar, ti e deputet i qëtoj partije. Ti e deputet i opozitës, ti mund është me reagu si deputet. Ju me pri që nëse ju me 31 janar ma vazhdoni mandatin, unë e da në zyre. Nëse nuk ma vazhdoni, unë i dhënuh në helon krejt këtë punë. Këta nuk janë në shpirt politikanë opozitorë. Se numrat i kanë, 43 deputet i kanë bashkë. Gjdo iniciativë parlamentarë mundën me njësë. Mundet me bloku, edhe me thonë, zëtë një shkojmë zgjedhje prapë. Shkojmë zgjedhje në fushë neutrale. Se ato zgjedhjet e 28 dhjetorit janë zhvillu në stadion të Albin Kurti. Si të kryjnë 31 dhjetorit, më prejse me një koalicion me vendosën. Ta do të me mojtë zgjedhje në teren neutral. Po, veç, ishtë dash me pas edhe lejtarë që guxojnë me hinë fushë. Këta i ka ko panika, i ka ko këtu, ta s'moj me konkludu këto momente që janë politikan aktiv. Kësi trame, në zdi, ku ka pas. Në që kjo, paka shumë që veç o thatash. Më dhëmë pa e qartësuti pozicionimin tonë si parti politike opozitare, pa e definu kone ki në kra edhe kone nuk e ki, ajo pa tjetër që ka me ta mjegullu edhe qëndrimin tonë për qartë dhe qështje. Po jënë dhe qështje për te, si më thunë që atyne mos pajtimeve të mbranshme, se na po e shojmë që këta nëse tashmë nuk jenë bo, ose ka njës me u pa një fartymi që pike 5 janë mbrana. Së më dhonë edhe LDK dhe PDK, edhe kur gjitë e lashët e mbranshme, fështirë edhe me marë pozicionime. Po thashë, do qështje nuk vynë kur farë koordinimi i branshën për pozicionimet. Dhonë te LDK-ja e përcolla unë djabë të lahotin. Dhonë, si dhije për meni për ndohët valoni pak, është e pak kuptimt që një lej reciklimi i qasaj mase, se unë nuk e kom me amna të përveqëm. E shkruva një ditë edhe për Lutfi Azirun. Më thunë, me lojnë e politikanit që përfaqësojnë këta persona, këta nuk e kuptojnë që e shohin të ikë, se më thunë, elektorati i tyne, audienca i tyne të i rëshqit për i durve, edhe nuk bëjnë kur gjo për me ngushtu gishtat, ose për me kap qatë audiencë, qatë votuese, qatë elektorat. Flasin ka 1 orë, ka 2 orë, nuk kanë qëndrime, nuk kanë pozicione, menojnë që politika është halat u zhvillu në vitet 80-a, 90-a, paradigma ka ndru, se do jenë në epokën e TikTokut edhe Trumpit. Se të se e thu një qëndrim, një pozicion për 10-20 sekunda, 10 minuta, shkurt qartë, koncis, ose ti ku audienca. Mos ma pështilti, mu as mesh, as pesh, fjali shterë, dhënë këta, nëse se kuptojnë që ta, i kanë punët
edhe ma keq se sa që jënë të menu. Më thonë, kur e shisha unë Abdullah Hotin tje, më thej ke, na duhet t'i ftojmë profesionistët në partinë tonë. Kush t'i ka kontestu t'i profesionistët që si ki? Ty s'ta ka kontestu kërkush listën. Ty s'ta ka kontestu kërkush programin. Ty ta kanë kontestu pozicionimin. Që s'ki pas pozicionim, s'ki pas qëndrim për çështje, s'ki pas rrëfim. Ti nuk i ki problemin me struktura. Problemin me struktura nuk e ki pse ata janë aty. Problemin me struktura e ki që ti nuk mundesh me aqu një mesazh të unifikum strukturës tonë. Me thonë ju mone që të qëndrim. Sepse partia e vë që të qëndrim. Po këta mbrana pike 5, edhe përqëtohen e thesha, përgjithësia e kryetari, tash në një delegat në këtë mbledhje, për që më nësha kur nisët që dit me votu për atë votbesimin ndaj zotit Abdi Gjiku. Kur shkon aty me votu, për ose kundër dorëheqjes së zotit Abdi Gjiku, a i sheh para vetet opsionet. Kur të sheh opcion Abdullah Hotin, unë besoj me kome, me durma ne shkon të opcioni i Lumir Abdi Gjikut. Kush është opcioni tjetër? Edhe përgjegjësia e kryetarit, do rash me konë që kjo. Dhe më thonë, nëse zoti Hoti, nëse të tjerët mrena LDK-s, konsiderojnë që një platformë tjetër është më e përshtatshme për ta, është mirë me nxjerr pozicionimet edhe ata. Nështë është mirë do në më shkun PDK, do me shku tjetër ka. Edhe PDK-ja me i sanu ato çështjet e mbrojtshme, që po do këtë këtu dhe që përveç PSD-s, kërkush tjetër se ka terrenin qëtë. Po do këtë që veç... Po do këtë që do me orë dita veç Dardan Mulliqajt në këtë janë. A di kur i vjet dita, kur e vetë vendosë, se jashtë vetë vendosë, a i s'ta ka përse ka e ti që ti nuk s'pëlqen, po është mirë mingu intervistat e fundit. Mu se pëlqen majtista, sidomos kur që jem populista, e thojnë s'ka opoziteve si në zhjë. Ne zhërme të ne ti si maj vjetri, unë të ne ti. Ti jem shele visionin e. Hajkore po bëjnë e shfalë, se do shta vish mas bibrone. Kur i pys njerëzit, pse do të me konë Vjosa Osmani presidente? Që në fletë mirë anglisht. Që është argumenti ty në Vjosa? Për të anglisht në flera... Jo, unë po thëmë që... Si se në po thëmë që a e shumë e nësi, se për mu e... Me grupë moshat e rritë. Këta që po të këtë me din anglisht e mirë dhe kam vlerësimin kështu linguistik që... O, edhe ata që se dinë, edhe ata që dinë, edhe pështjelët me flamare. Se njerëzit tonë kanë kriterë shumë Shiko, për para, kur i kanë lypë, i kanë përdhonëzër, i kanë thonë qëka, sa kanë, se për anglisht të kanë thonë, vetë pra ne që s'të në anglisht. Salpokratishtë në ti. Qere, Pse pipit njerëz të njerëz kështu? Pse pipit sepse bëjë analiza. Me nuk mos punën të batuni, për të në sondazhe. Jo, unë bëjë të marrë indikator me analizu situatën në vend, nuk e bëjë sot, e bëjë që 30 Zakonisht që këtë dalën, se zakonisht analistat presin qytetarët me pyet këta se shoka bota, ti e pyet qytetarët. Analizë ndryshe. Edhe ne që ka thonë njëzë të thjeshtë është shumë ma indikator kush që ka mendën shumica. Se një intelektual... One me ne që qa është punu, se do më 6 vjetë e fundit, që kjo opozit e ka shkërmoqë dhe e ka shkatru. Pej PSD-s tone, që për përben, e deri të PDK-ja si partia ma modhe opozitare. Dhe bëllën gjithat entuziazm, gjithat pun, gjithat ato lëvizje që i ka bo... Se marrë pjesë zjedje, që ka rëllë tash? S'ko drejt me full. Ha? S'ko drejt me full, me pjesë zjedje, full. Po te. Ata janë konë që të paras me ty. Na kur le bënë se këna thirë që të. Ata, se që s'ka opozita dhe se kënë zjedhe, me të ajgore për përna. Juve që ka kalzu që bëhet opozita? Kur që s'ka kalzu, ata kanë kalzu që... Sartë të shojnë ata, si me po palekën, si të ardamullicin, vetë vendose i 5%. Si të shojnë televizor?